Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi wahde, wassalatu wassalamu man la nabiyya ba'de, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yawmiddin wa ba'd. Falënderimet i takojnë Allahu xhalla shanuhu, krijuesit të gjithësisë, selamet dhe salavatet për pejgamberin ton Muhammedin alayhis salam, shokët e tij dhe gjithë ato besimtarë dhe besimtare që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, tani veç jemi duke hyrë në 10 netshin e fundit të muajit Ramazanit, në të cilët më thonë net dhe ditë ka vlera të mëdha dhe begati për neve edhe më tepër, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tregon wa akhiruhu itkun minan nar, dhe fundi i tij është shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Në këto 10 netët e fundit gjendet një natë e bekuar, një natë e madhe, nata e Kadrit. Është një natë me vlera të mëdha dhe prej vlerave të saj është sepse është natë e bekuar, siç na tregon Allahu në Kur'anin famëlar: Inna anzalnahu fi lejletin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Me të vërtet, ne e kemi zbritur, pra është fjala për Kur'anin, në këtë natë të bekuar, pra në natën e Kadrit, dhe ne jemi qortues. Me të vërtet, në këtë natë vendosin nga Allahu ligjet e tij dhe urdhrat e Allahu xhalla shanuhu, po ashtu dhe ne kemi dërguar pejgamber tek ju. Me të vërtet, të nderuar vëllezër dhe motra, ne do të presim një natë dhe lutim Allahun që të na mundson që kjo natë e madhe, kjo natë e ndershme, kjo natë me vlera të mëdha të jetë pjesë e shpërblimeve tona që na ka premtuar Allahu xhalla shanuhu, e që e përmendëm se në këtë natë edhe filloi zbritja e Kuranit, ku thot Allahu inna anzalnahu fi lejletil qadr. Me të vërtet, ne e kemi zbritur atë Kur'anin në natën e Kadrit. Allahu në këtë natë përcakton çka do të ndodhë në brenda vitit të plot, një vit të mundshëm, dhe vendimet, urdhat e Allahut të gjitha ato të zbatohen në tokë. Pra kjo natë që e tham se është nata e vlerave të mëdha, me ndershme dhe me shpërblime të mëdha, ka vlerën sa 1000 muaj, kështu e ka përmendur Allahu në kaptinën El Qadr, ku thot Lejletul Qadri khairun min alfi shahr. Me të vërtet, nata e Kadrit është më e vlefshme se sa 1000 muaj. Pra 1000 muaj konsiderohet, vëllezër dhe motra, sa një jetë e një njeriu i cili jeton në ditët e sodit. Plotësisht 83 vite e 6 muaj. Prandaj ka një begati të madhe me vlera të mëdha, dhe ku në këtë natë zbresin melekët dhe Xhibrili alayhis salam në tokë me begati të mëdha, me të mira dhe mëshirë të plotë nga ana Allahu xhalla shanu. Kjo vërteton edhe në vazhdim të kaptinës ku thot Allahu tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Pra në këtë natë zbritin melekët edhe Xhibrili në tokë duke sjellur begati, mëshirë dhe shumë të mira nga ana Allahu xhalla shanu. Pastaj kjo natë është edhe nata e paqes për gjithë besimtarët edhe besimtaret nga të gjitha anët e botës. Dhe me këtë mund të themi se njeriu do të merr forcë edhe guxim që Allahu do me thonë i sjell falje edhe mëshirë nga mëkatet edhe gabimet e bëra dhe shpëtim nga zjarri i xhehenemit. Ku thot në fund të kësaj kapitine, selamun hiya hatta matla'il fajr. Pra paqja e cila vazhdon në këtë natë deri në agim të mëngjesit, në gdhirje të mëngjesit, pra deri në agim, që do të thotë se e tërë nata është një natë ku ne si besimtar dhe besimtare, agjirues dhe agjiruese, mund të përfitojmë shumë
të mira dhe begati nga vlerat e kësaj nate të madhe për të cilën Allahu zbriti një kaptin komplet natën në kaptinën El Qadr, e cila flet qartë edhe bukur për vlerën e saj. Andaj shpresojmë që nata e Kadrit të jetë një natë që ne do të na mundson Allahu ta përjetojmë, jo vetëm se shpirtërisht, por edhe fizikisht, duke u lutur dhe duke kërkuar nga Allahu falje, mëshirë edhe shpëtim në këtë botë, po ashtu edhe shpërblim me të mirat e botës tjetër, të mirat e xhennetit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.